Urna, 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 urna. Poș, pa, ce le, ne le vreau să-ți dea... Băi, aște buzdă? Qështë ka, ma je mirë? Mirë, pandej. A pëllodhësh? Ka pa. Qa ki punt? Mirë, mirë, rahat pandej. Rahat po, nejse mirë edhe shreparen. Ama, qështë ka? Mirë, pandej, qështë jetin? Mirë. A e rrë me knu, a e rrë me fol, qështë e ki zakon, se s'nale ta e shakol ty. Ka dar me kretore se shaharin e se pagish ka? A, po, më nërë mu lidha? Ta dhe mi lidh qështë për... Pa dhe para dyjove, më nëjshë mu lidh. Kur para dyjove? Ja jem lidh më stanin, ja, për cilët fitë pëshitin, ja? Mu kanë me mqun nalë, kanë me mqun për, pasha... Cilët vjen? Beqa, a komën si këtini mja bëj pytjo, na? Po, a? Po, urna lirish. Ma shta pari i dhe ke bo pytje ti bëdhe këna lirë lirin. Po. A ja bëja se prej? Ti për pytje dhe përgjigje, kjo është shkencëtari asaj pune, nuk është, do më thonë, është shkenca jo... Jo, konkurenca në politikë, edhe politika është kënë. Po e mjë me këto me këshikën, ta mjën konë, ajna konë më safirë bashkë me këshikën, kjo konë edhe herë, e di me 13-6-2000 qiti viti ju konë, apë? Jo, ma heret, ko gjë ma heret. A le jenë që njën i 34 për agrofi i shtatit ndërëhën partijit? Le jenë, sepse thashe ndryshojmë ligjë na kur kemi vullnet. Kështi, dhe më thonë vullnetin e ki full? Po, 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 mirë. Mira, mirë, mirë. Shumë mirë. Atëherë më intereson, kjo pyetje nuk është për ty, është për shumë, dhe më thonë, ata që kanë ndërru parti. Deri sot për mëndej të më thonë, këni thonë që LDK-ja ka qenë një ndër partit e më dhoja, me hopat sigur. Në dhe deri tash e tha. A tha dhe tash a? Pa pëse bilë që e qyqe? A më ndonë që do të fitën bëndëshëm? Besoj që do të fitojmë aqë sa është e nevojshme. Nuk, aqë sa është e nevojshme. Në kopë të ashtë është të nevajshme, të ja du të me fitu bindë se mirë zhukretja, ashtë është të nevajshme, rrinë më ropa t'i kujtë kërgjës është ajo. Ja, kjo do me bashkëpunu me të zhivë? Mirë, të dha ti monin këmun, ka kemi gra Prishtinës, edhe kësë. Ka është mas mirë ti. Po, dhe të shesh ish aty një mësu dhe kërë amika i halakat një kërgjë. Po, që dhe zë? Po, që dhe... I ke thonë dhe atina për keramika? S'pe thamë dhe për keramika? Na shta i groh ka fushë Kosova kjo anime? A, jo, pasha zote i për, një emrë shmi një anime dhe fushë Kosova, a? Për agen qeko. A, është hekër që le kërru i stafë kjerin. A ta kënëmë sënë komunisti fushat, e kemi konkurencët fuar për kretore të Prishtinës dhe më thonë jem une, nëse une fitoj, po ma për hara je, prej unë jam e sinqert, du me dalin vot anje. Apo, a? A do një me kënuta, shë? Apo, vesh nëse une e fitoj, verës djele ka me konë ma poshtë edhe nuk ka me nasuar sa shtë shumë, për si ta mënë. E mëse zgatë shumë, se frasim apet, se din që s'nole ta jo. Mami, ki jem e doshke të këshike, ja një rije piqaj, ha mami pja bëzër? Te këshike asë shkon mo heq. Ta rrasë ty shumë planisë. Mama se e marë. Dit me politik Pa pa kam kosa dhe tërshit e kom shti Po e shafi ku pa na i Pa pa shkej pa mledhe vota A e shafi e me Tash fushata po në vjen Shqe pa fitoj Lumet na o për këtë vend Ah lëm jelone për vetën tem Sa premtimet na kam dhon Shumë a moj i realizej gjitha Krejt ma kontra na kan lon Pa t'lase kë kërinca madhe Oj none Shafije Qapo Oj none O tre Qa keni Oj none Shafije Nga nujtën ti anon Ma tesh për të ti Oj none Shafije Oj none O tre Qapo Oj none Nga nujtën ti anon Shka pëj driti ato kule Ladit të na unë të kiraqëm Durajt je bësh i lule Lule e mkon qit Për karik të bir po futesh Vesh që të kus për zan Vesh po rene his po tutesh Me rajt po e mu tut kapak Vesh për vota vjen e kopesh Ma mirë më kop se me ble E në të një e qyqe notesh Oj none Shafir He Oj none Oj gjull Paj Oj none Mir Me shkrujt e bre anon Pas të një rovë Shafir përdona Oj none Oj treqa Ma Oj none Ka kimaret Paj Oj none Oj gjull Na shkrujt e bre anon Ta mamaj hajnë krimma po t'dine Oj none bre Oj none bosh jetën tone Këshyrën vish njëher Mos në bashkër se mamaj që kjeri me kër Talani fuzën kur qesë e një këpëtëra për minë Nënë, unë thome njënë më përë më vënë si kronë Hajtë bre nënë më shumë pa tre U ty besti këpo Për asfas në kelo keq Se në kështjeni Vete lype oj së finë
mos me lip kështë të janë. Kamushar mu shpirë që zi. U sa i mirë. U panam bel prej se ke hi. Jo ku mrafi nuk pasha zëtë. Na ke po kej zipi di. Patën e se fi nëmër 30. Oj none. E Sofia ti fjetë pra. Oj none. U e me kell. Oj none. Na lujtë e ti atë nash. Po atë bej. Oj none. Kani. Oj none. Ma mush. Oj none. Ma flak. Na lujtë e ti atë nash. Fështohet konkurenca. Fështohet konkurenca, ju tregova. Konkurencë numër 30, Sofia. Nuk kalzoj, nuk e ka, se dite e ka për kryetora, veç për asambleisten. Për krejt, po më doker. Keni përgatit ekip të fuqishëm? Po, po, është një ekip jashtëzakonisht i profilizuar në lëmit veçanta, cilë vazhdimisht po punojnë dhe në fakt do të vazhdojnë të punojnë, do të na jepin mbështetje pavarësisht prej faktit që a angazhohen drejt për drejt në komunë në drejtorate specifike apo qëndrojnë jashtë asaj, na kanë premtuar që do të na jepin mbështetjen të parezerë. A ka ndonjë mënyrë sipas cilës ju e shihni veten tuaj, ndonjë përcaktues vlerësimi në bazë të së cilës konstatoni se do të jemi deri këtu? Me përqindje flas, me numra, me... Dëgjoni, këtu është një problematikë që po paraqitet shumë teknik ku bëhen premtime marramendse dhe pas taj realizohet 3% e asaj ose 4%. Kështu që po na mungon sinqeritetin ndaj qytetarit Prishtinës, edhe për atë arsye dhe pastaj po ka zhgënime jashtëzakonisht të mëdha. Unë besoj që ne kemi potencialin dhe kemi programin në vend me të cilin brenda një mandati shumë gjëra rregullohen. Brenda 2 ose 3 mandateve Prishtina ka me qenë vend të cilit kam ju kthy shkëlqimi që e kishte një herë, që ishte në fakt edhe një lloj qendre gjithë shqiptare, qoftë për kulturë, qoftë për arsim, e qoftë për shumë gjëra tjera, i cili shkëlqim tash po i mungon. Për shumë edhe po jemi qytetit universitar, shumë të dëshiruar për herë. Pikrisht ajo, ne kemi pas gjithë shqiptarë që kanë ardhur nga gjitha troja shqiptare dhe janë pikrisht në Prishtinë, edhe janë shkollu, edhe kanë darë ndoshta një orë, dy për me marë pjesë në aktivitete kulturore. Pse mos tjetë Prishtina kryeqendra e gjithë shqiptarëve për kulturë? Pse mos tjetë... Pse mos tjetë Prishtina qendër balkanike për ekonomi zhvilluar? Pse mos tjetë Prishtina qendër e inteligjencës edhe kosovare, edhe shqiptare, edhe balkanike, po edhe ndoshta edhe evropiane? Kur e kishe fjallën... Tek qendra e kulturës. Në realitet, këtu ku jemi, kjo është një amfiteatr në Palatin e Rinis, kulturës dhe sporteve në Prishtinë, të cilin unë për herë kam quajtur Panteoni i Shqiptarëve. Jetoni në Prishtinë, jeni lindur e rritur këtu. Jetoni me familjen e gjerë apo me familjen e ngushtë? Jetoj me familjen e gjerë, për kundër faktit që... Në Bashkallaka? Në Bashkallak. Një ndër vlerat më të rëndësishme të këti populli, që shpresoj që kur nuk i humbim, është struktura familjare. Edhe unë gjithmonë ndihemi i emocionuar kur flas për familjen, sepse janë pikrisht shtylla e cila më kanë mbështet në për gjitha sfidat që i kam pas. Kështu që i falenderojmë Zotit që ende i kam prind, i falenderojmë ati që natyrisht e kam edhe një grua shumë të mirë, që mi ka dhuruar edhe dy fëmijë të mrekullueshëm, dhe dy motrat e mia, mesat, dhëndri, e kështu me radhë, unë jetoj me prindrit.